Në fjalimin e parë për kombin, si presidenti përkohshëm i Brazilit, Michel Temer tha se do të punoj për të rimëkëmbur ekonominë më të madhe të Amerikës Latine dhe se do të kërkoj dialog në vendin e përçarë. Pas ceremonisë së betimit, ish zëvendës presidenti që pasoi Dilma Rousseffin, pasi Senati votoi për nisjen e procedurave penale kundër saj, i kërkoi popullit të kishte më shumë besim. Fjala ime e parë për popullin e Brazilit është besim. Besoni në vlerat që përbëjnë karakterin e popullit tonë, në vitalitetin e demokracisë. Besoni në rikuperimin e ekonomisë së vendit, në potencialin dhe institucionet politike e sociale, tha Temer. Presidenti zgjodh një kabinet të ri pro-biznesit ku përfshihet dhe ish shefi i Bankës Qendrore Henrique Meirelles, i cili do të jetë në postin e ministrit të financave. Në fjalën e tij ai vuri theksin tek rigjallërimi i ekonomisë, që siç tha ishte një çështje jetësore. Ai ishte gjithashtu se do të mbështesë hetimet për korrupsion kundër kompanisë shtetërore të naftës Petrobras, një skandal ky ku janë përfshirë shumë politikanë zyrtar të lartë. Rousseff e denoncoi pezullimin e saj si një farsë dhe sabotim. Temer ishte zëvendës presidenti i majtë i Rousseffit para se të rrishte mbështetjen e partisë së tij në muajin mars, çka u cilësua nga ish lidera si një përpjekje për një grup shteti. Pas një debati maraton për më shumë se 20 orë, senatorët votuan me 55 vota pro dhe 22 kundër për të pezulluar nga detyra Dilma Rousseff e për ta nxjerrë atë përpara drejtësisë me akuzën e manipulimit të dhënave financiare.